Kandidati për deputet i Partisë Social-Demokrate për qarkun e Elbasan, Erion Murataj, ka ndarë një lajm të mirë për banorët të cilët jetojnë në lagjen e Griqanit të Sipër. Pas denoncimeve të shumta të Erion Muratajt mbi rrezikun që rrëshqitja e rrugës në vendin e quajtur Kthesa e Hasanëve po i sillte banorëve, instancat vendore janë vënë në lëvizje dhe kanë kërkuar ndihmën e Fondit Shqiptar të Zhvillimit për ndërhyrje në firmën e cila ka kryer punimet në fillim. Përmes një shkresë zyrtare kërkohet ndërhyrja për kryerjen e punimeve parandaluese për sistemimin e ujrave të shiut që të parandalohet rrëshqitja e trasesë rrugës malore, Labinot Fush, Qafrenas. Erion Murataj ka përcjell lajmin e mirë për banorët të cilët ju drejtuan për ndihmë pas rrëshqitjes së rrugës. Pas disa denoncimesh që nga data 8 janari 2025, sot në mbledhjen e Komisionit të Këshillit Bashkiak, u informova nga drejtori i emergjencave civile që më në fund, pas ka reflektuar kryebashkiaku, i cili sot ka hallin e Arbianit partisë dhe si të dalin në mbështetje të paburrave të politikës Elbasanit, ashtu siç është dhe vetë, në një fushat e cila ka program Elbasani në 2030, ndërkohë që fakti në Elbasan është se Elbasani është si mes jetë. E nuk ka dyshim që me lutjet që limoni i bashkisë bën Fondit Shqiptar të Zhvillimit, fakton dhe njëherë tjetër që nuk është me qytetarët, por është me ata që abuzojnë. Në këtë kërkesë lutje që i bën Fondit Shqiptar të Zhvillimit, kryebashkiaku i lutet këtij të fundit që të ndërhyjë vëllezrit Hysa, një operator ekonomik i cili ka akuzuar me drejtësinë dhe është dyerve të prokurorive dhe të SPAK-ut për abuzime me punë publike. Fakti është që lutja fakton, lutja dëshmon që këta të fundit janë bashkë dhe me opozitën që heshtë, për fatin e rrugës Labinot Fush, Labinot Mal, e cila jo vetëm në kthesën në Griqanit poshtë, që rrezikon 10 familje të këtij të fundit, por në të gjithë aksin, në të gjithë gjatësinë e tij, nuk është kryer dhe pse është paguar. E pra, sot, nesër dhe për shumë gjatë, në rast se do të vendosim t'i besojmë paburrave të politikës, fati jonë është parashkruar. Do t'i lutemi atyre që abuzojnë me fondet publike. Në 11 maj, unë juftoj të japim grushtin e fundit paburrave, të votojmë numrin 11, Partia Social-Demokrate vetëm në listë hapur në Elbasan dhe përfaqësues. Fal denoncimeve publike të bëra nga kandidati për deputet i Partisë Social-Demokrate Elbasan, Erion Murataj, shumë problematika që shqetësonin qytetarët në qarkun e Elbasan kanë marrë zgjidhje, si rezultat i punës së bërë nga Erion Murataj.